Raundet e fundit të bisedimeve Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre janë përqendruar rreth pretendimeve financiare e pronave për pa ndonjë parafrim qëndrimesh. Gjatë një debati të organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës mbi këto çështje, ish zyrtarët e institucioneve të Kosovës, analistë dhe organizata për mbrojtjen të drejtave të njeriut, thanë se mungesa e përgatitjes nga ana e institucioneve të Kosovës do të jetë sfidë në përmbushjen e kërkesave të saj në kuadër të bisedimeve. Ish ministri i ekonomisë dhe financave në qeverinë e Kosovës, Ahmet Shala, tha se pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, institucionet janë zotuar të marrin përsipër borxhet që i takojnë Kosovës si pjesë e ish Federatës Jugosllave. Për ju dhe ato të periudhës, pas vitit 1989, kur është hequr autonomia. Çdo borxh tjetër, pas 22 marsit të vitit 89, pra pas marrjes së Kushtetutës së Kosovës, çdo borxh që ka marrë Serbia, përkatësisht Jugoslavia, qoftë aja vjetra, qoftë kjo tjetra, edhe që nuk e kanë aprovuar organet legjitime të krahinës autonome të Kosovës, ose institucionet të UNMIK-ut më vonë, ose institucionet e përbashkëta në pas vitit 2000, nuk mund të konsiderohen obliguese ndaj Kosovës, sepse Serbia dhe Jugoslavia kanë vazhduar të nënshkruajnë borxhe edhe gjatë viteve 90, edhe pas vitit 2000, edhe faktikisht duke pretenduar se Kosova është pjesë përbërëse e saj. Bekim Blakaj nga Fondi për të drejtën humanitare në Kosovë tha se çdo viktimë gjatë luftës në Kosovë ka të drejtë të kërkojë kompensim nga shteti përkatës. Ai tha se varrezat masive të zbuluara në Serbi, proceset e gjykatës së Hagës ndaj ish Jugosllavisë dhe mbajtja e palizhme e shqiptarëve në përbuzhje të Serbisë janë disa nga dëshmitë që mund të përdoren për të kërkuar kompensim. O mendoj që shtrimi i temës së reparacioneve në tërëzën e bisedimeve se paku për këto kategorit viktimave që unë i përmenda, e që mund dokumentohen, do të ishte një veprim i duhur nga pala kosovare. Mirë po duhet ditur se edhe familjarët e viktimave jo shqiptare duhet kënë të drejtën e njëjtë që të dëmshpërblehen për vujtjet e tyre. Dhe këtë pala kosovare duhet ta ketë parasysh. Ligjëruesi i politikave sociale, Artan Mustafa, tha se zgjidhja e çështjes së pensioneve do të jetë vështirë realizueshme dhe se ekipet e Kosovës duhet të përgatiten me fakte për çdo pretendim financiar kundrual Serbisë. Unë për diskutimeve të deri sotme nuk kam pa shumë raporte dhe më të antartume prej institucioneve zyrtare të Kosovës lidhje me gjitha këto aspekte, edhe për shembull gjatë emërimit të përfaqësuesve në ekipet negociatore, shpesh është folë për memorien e tyne individuale që kanë, dhe më thamë, përvojën në bisedime, mirë po, dhe më thamë, kjo është shumë pak nga këndë vështrimi, dhe më thamë, si përgaditje për adresimin e gjitha këtyre temave, ka që të rëndësishme që kërkojnë detaje dhe hulumtim. Kosova dhe Serbia vazhdojnë të shohin çështjen e dëmeve të luftës në mënyra të ndryshme dhe rrjedhimisht sipas ekspertëve, kjo do të jetë një nga temat më të vështira në procesin e bisedimeve që tashmë po hyn në vitin e 10 të tij. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.